Bartë e ligjit antimafia, për shembull, gjatë vitit 2021, janë dhënë 5 vendime konfiskimi, të cilat përfshin nën pasurit luqme, një pa luqme, 3.4 milion euro në llogari bankare e sasitë të tjera të tilla. Po kështu, kemi sekuestrime bazuar në ligjin antimafia, janë 14 vendime gjatë vitit 2021, ku pasurit, lista pasurive është shumë e gjatë dhe shumë e vlera të konsiderueshme. Janë 21 pasuri të luajshme, 67 pa luajshme, 11 subjekte tregtare, të cilëve është sekuestruar aktiviteti, 20 milion lek shqiptare, rreth 1 milion euro në llogari bankare. Po ti kthehemi procesit penal, atë që thashëm që është shfut veçori dhe shtesë në raport me pra mekanizmin e sekuestrimit në proces penal. Vetëm gjatë vitit 2021 kemi 6 vendime sekuestrimi, të cilat përfshin 25 pasuri të paluajshme, duke përfshirë këtu rreth 200 metra katror tokë në zona të lakmueshme bregdetare në bregun e Adriatikut, subjekte tregtare të ndryshme përfshin rreth 18.6 milion euro në llogari bankare, të cilat janë sekuestruar në proces penal. Po kështu edhe vendime konfiskimi në proces penal janë rreth 41 vendime konfiskimi, të cilat përfshin gjithashtu pasuri të konsiderueshme, hotele, përfshin rreth 300.000 metra katror pasuri trua në Bregdet, në zonën e Shëngjinit, të cilat të gjitha këto pasuri janë kthyer publikut, janë kthyer shtetit. Ajo që duhet theksohet diçka është një risi që ne po mundohemi të përdorim, përdorimin me efektivitet të fondeve të konfiskuara. Mund jap shembull shumë konkret që ne nga fondet e konfiskuara nga aktiviteti kriminal në Spak kemi ngritur një laborator digital shumë modern, duke të cilin e përdorim për rritjen e efektivitetit të ndjekjes penale.